Me profesion si na asnjë këngëtar o vëlla tash na. Po e keni qef. A me knu mrapsht cillën? Shut po tev, qa po nobi? Po të lakozin në ripshtin jetë. Dere mikrofonin pak, një rasht. Valla e vetër sëj. Hmm? Kejte idin soshe poj. Kejte idin shuk o baba. Fali se... E gjap... Për shova. Laf, ta shumë shpërlava. Ja se shpërlava se thash më rafsh. Ky o nevi që e nud, nuk poj shumë, veç për atë. Së më be, qa du? Qa sërkete, qa du? Qa fakt nevoj muj. Kujdes mikrofon. Se se s'ta lejshën e full mrapsht. Tan ato për ato. Se me xhuxin fol shumë shumë mrapsht, po s'ta lejshën. Pas kalon big be çaq. Ja, ja, ja. Ja s'më belon në dosu. Ej, s'm kallzove një me atë, i dhamë pare të vitit. Se që kesh. Së me ditë ta? Po. Po, po, Adem po du që ta në kallzoj ekskluzivisht në emision. Veç për ty për kallë. Faleminderit. Hajde. Veç mu nuk më kanë pagu, apo den Bigu, po mi kanë marrë parët e që aty në shujtje, kej thanë, kur jam dalë atë natë, Që të kanë marrë, s'po kuptoj. Po po këta, ti kur jam veç dalë ja atë natë pare. që u kthy fitimi, po tha ti s'mundesh me dalë për këtu, aty për se s'më fel. Ja kanë qitë, so ka hongër, so ka Dhe ngru. tha, ke hongër, tha, ke hongër, ke pi beler, tha, s'ke bo kur gjë, veç Pa me djava. apo din. Tha, kështu, kush të lerën, apo din, kush të jep, kështu me hongër me pi, pa bo kur gjë. Do se ka ronë Mi arsysh. pagu, po, shyqyr që buxhetin mrena se kena pas shumë edhe s'më ro shumë me pagu, apo din i pa. Gjithë e keni hup 20-30 s'pas ka rosh. Dhe, përse po jo, shyqyr s'më ka ro shumë, ama u do të mi pagu që ato me ditë, që ato shujtje, që ato mongër, që ato pi, se tha veç kenet, a vlen si glob dyqysh thash. Edhe bashkë që ashtu është. Sen se kanë ditë. Jo, s'ma ka qitë, thash, thash faleminderit, s'ma ke nxit. Ja, s'pas ke faj, s'pas ke.